Kemi me zotin Kushtrim Gara, i cili është nga Komisioni Qeveritar për të Pagjeturit. Përshëndetje, zoti Gara, dhe mirë se erdhe në magazinën Info Plus. Përshëndetje edhe për mundësinë për të jetuar për ju. Atëherë ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me Beogradin, ku sot u mbajt konferenca, ndërsa një e tillë pritet të mbahet edhe më datën 22 gusht në Prishtinë. Në fakt, së që është prezentuar, mes sa kemi të qartë, flitë të se bëhet fjallë për aktivitete që realizohen nga shëqatat e familjem, nga organizatet e qeveritarët e angazhuara në këtë proces. Pra në kuptim edhe konferencave apo takimeve që i mbajnë qovë në Beograd, në Sarajevo, në Zagreb, apo në Republikën e Kosovës. Sigurisht që edhe ne si Komision Qeveritar kemi edhe jemi në vazhdimësi në takimit edhe në aktivitetet e përbashkëta me familjet e familjarët e personave të zhdukur, me shoqatat e familjarëve, para zgjedhjes është bazuar në strukturën institucionale të Komisionit Qeveritar ju e dini që pasuesit e familjeve apo shoqata familjare janë pjesë përbërëse e Komisionit Qeveritar. Këtë rast siç është tani më në fund njerëz të kryesuesi dhe është pikrisht familjar i personave të zhdukur. Po arre dhe mirë se që kemi prezentuar disa herë ne si Komision Qeveritar dhe si institucione kompetente Republikës së Kosovës të angazhuar në këtë proces, jemi në një angazhim përbashkët me familjet e familjarët e personave të zhdukur. Aja që doja të theksoja dhe shpresoj shumë po dhe besoj që organizimet dhe takime apo konferencave të tilla, këtë rast në Beograd, shpresoj dhe besoj fuqishëm që nuk duhet të shërbeni në asnjë rrethon një tendencë të vazhdueshme të Serbisë dhe Beogradit zyrtar për të mohuar vërtetën, për shkëmbruar vërtetën, apo edhe për më keq për të vazhduar një politizim të skajshëm procese siç është edhe procesi i ndryshimit të fatit të vendosur personave të zhdukur, pra persona të rëmbyer të zhdukur me forca të luftës në Kosovë. Kemi shumë sinqert, kemi prezantuar edhe më parë në media, ne gjatë këtyre ditëve kemi prit apo kemi qenë në pritje të caktimi të datave për të vazhduar gërmimin në lokacione tani më të papërfunduar në territorin e Serbisë, apo edhe për të përfillimin në lokacione, për të fillimin e gërmimit në lokacione të edhe tani më të shënuar, së rezultat të konkluzioneve ose takimeve paraprake që kemi pasur gjatë takimit me ty kohërisht dhe takimit në protin e janar, Zoti Gara, pritet që para datës 30 gusht, pra kur edhe do të qënohet dita ndërkombëtare, të keni qasje dhe të keni përgjigje nga autoritetet serbe në mënyrë që të lejohen gërmimet në lokacionet të ndryshme në Serbi? Siç e kemi theksuar më parë, edhe në komunikimin që kemi pasur me media me familjarë, pa që nga takimit datës 30 janar, pa takimi grupit punës që është mbajtur në Gjenevë, edhe në takimin që ka qenë vazhdimësi, takimin 30 janar, po takimin me dy korrik, ne faktikisht kemi qenë në pritje të caktimit datave nga pala serbos institucionit Serbis për të vazhduar gërmimin e lokacionit të papërfunduara, apo edhe për të filluar gërmimin e lokacionit tanë më të shënuar si lokacionit të reja. Dhe fatkesisht, asë në këtë vetë, deri me tani, pra në këto 8 muaj nuk ka asë një datë, ashtu siç nuk ka asë një them përgjigje konkrete për kunder faktit ose për kunder kërkesave të shumta që janë adresuar nga Komisioni Qeveritar i Republikës së Kosovës apo edhe përmes delegacionit qoftë katër të grupit punës për personat të zhdukur me ndërmjetësimin e Komitetit Ndërkombëtar të Zhdukur apo edhe në mekanizmin rajonal pron katër grupit trenal për personat të zhdukur me ndërmjetësimin e Komisionit Ndërkombëtar për personat të zhdukur. Po ashtu në këtë rast më duhet të theksoj përpjekjen e vazhdueshme të institucioneve tona për të prioritizuar disa nga kërkesat, siç ka qenë rasti kërkesës kryesuese të Komisionit Qeveritar zoti Oti për çështje të plotë në arkivat e brigadës motorizuar 37, mbi bazën e të cilës, pra jo vetëm këtë rastin e brigadës 37, por edhe në arkivat e brigadave apo dënjësive të tjera përgjithëse për krimet e përmasave gjenocidale të kryer gjatë luftës në Kosovë nga institucionet e Serbisë, përkatësisht nga ushtria e policisë së Serbisë. Pra mbi bazën e këtyre dhënave, mbi bazën e këtyre të arkivave, ne sigurisht që do të mund të kishim më shumë rezultat, po më këtë për familjarë që përdorin këtë shprehje. Megjithatë, fatkeqësisht, jo vetëm këto vitet e fundit, por në vazhdimsi këto 25 vite, ajo që është shqetësuese dhe sfiduese, e kemi thënë vazhdimsi mbetet çështja politizuese e institucioneve serbisë kundrejt këtij procesi. Zoti Gara, po më intereson, i keni shfaqur të gjitha këto brenga sa i përket pra mos lejimit edhe të çasjes në arkiva, por edhe në gërmime, në lokacione të ndryshme në Serbi, edhe në bisedimet në Bruxelles, për arsye se edhe në Beograd sa duke kërkua depolitizimi i kësaj çështje? Sigurisht, siç është prezantuar edhe në media, edhe në takimin e fundit që ka qenë për në kuadër të takimit të dy korrikëve që është mbajtur në Bruxelles,
pra pjesë e delegacionit së bashkë me zënë së ministrin Bislimi ka qenë kryesuesi, përkatësisht kryetari i delegacionit të Republikës së Kosovës për çështjen e personazhit bukur Zoti Hoti. Edhe në këtë takim, po dhe në qëta takimet të tjera, edhe në nivelin dialogus, pra nivelin e Bruxellit, po dhe në nivelet tjera, e përmenë në disa mekanizma që funksionojnë për vitet të tëra, po edhe në komunikimet që kemë pasë me gjithë partnerët të kontarë, me që përvoja dhe tani ka dërguar që vetëm me një presion më të madhë bërësin të mëtarën dhe i Serbisë mund të kemi më shumë progres këtë proces, dhe sigurisht gjitha këto shqetësime, këto vrejtje janë prezentuar, janë adresuar tutje dhe prandaj kur e kemi theksuar që gjatë tyre dhe kemë qenë pritje të caktimit datave, është pikërisht mbi bazën e tyre të them diskutime apo dakordimeve që kemi pasur nga këto takime, jo vetëm takimet përballë me pra me palën tjetër, me palën serbe, por edhe takimet që kemi pasur vazhdimsi me partnerët ndërkombëtar që janë pjesë e këtij procesi. Dhe në fakt, siç e kemi prezantuar gjatë javës kaluar, ne qysh këtë javë kemi pritur të të rikthehemi në disa lokacione në Serbi, megjithatë është një mendje në fakt për të potencuar që në çdo lokacion territorin e Serbisë kemi kërkuar që para çdo rikthimi të mundshëm, është më së rëndësishme, është më së nevojshme, është kruciale që të vënë dispozicion të dhëna nga arkivat e institucioneve të Serbisë. Pra, për të evitu një përvoj, them, jo të mirë, një përvoj që pikërisht të shkante për shtatja se tendencët Serbisë për përgjithësit të proces, pra që ne një lokacion të caktum, që kemë pas rasin kurore në Rudnica, po në Kishevak, që ne të humbim ose të pesim të lokacion për më shumë se 5 apo 6 vite për lokacion. Pra, në dy lokacionet e fundit ne kemë bërë më shumë se 10 vite, pikërisht të pas parasysh këtë tendencën e vazhdueshme të Serbisë për politizuar procesin. Dhe për të vetuar një, them, humbje kohë të tillë, të evituar një politizim të tillë, edhe me partnerët ndërkombëtarë, edhe në takimet që kemi pasur me palën serbe, kemi bërë të ditur që është kruciale, është esenciale që Serbia të vënë në dispozicion të tij procesit të dhëna nga arkivat e tyre. Mirë veçanë këtë rast për shkak të angazhimit ose aktivitetit që ne po i realizojmë në territorin e Republikës së Kosovës, kanë qenë më së domosdoshme ose më së nevojshme të vënë në dispozicion procesit të dhëna nga arkivat private të motorizuar 37, të dhëna këto që janë rreth klasifikuar në vitin 2014, po në 30 korrekt vitin 2014, pikërisht kur ekipet tona, mjeku në gjorë të Republikës së Kosovës, për kësërës për pasur delegacionë të Republikës së Kosovës, të Komision Qërtarë të Republikës së Kosovës, kanë qenë pjesë angazhimit në procesin e gërmimit vlerësuese dhe zhvallimit të mbetjes së motorit viktimave të luftës së Kosovës, për kësërës masakrës së Rrezallës, si Katovës, Vjetrës, Zabelit dhe Gvanaselës, nga lokacioni varrez masive grurore në Rudnicë. Dhe në atë kohë ku ne ishim të angazhuar në këtë lokacion, Serbia për përpjekjet e tyre për të mohuar vërtetën, shtrembrut vërtetën, apo edhe për të glorifikuar kriminalët që në rastin e Lubishat të Kuriçit, ka riklasifikuar të dosjen e dhënë arkivave të brigadës 37, ashtu si ka vepruar edhe me një sër të dhënash nga arkivat e brigadave të tjera për gjese për krimet e përmasave gjenocidale të kryer në Çatutin e Kosovës. Ne ne shpresojmë që theksova, siç kemi vepruar në rastin e në rastin e Kishavak, ashtu si shkruar edhe në ditë parë pas luftës, në parë pas luftës në rastin e Batnicës, Petrovës, Hellës dhe Peruçës, që edhe në akuzjet kemi për krajnë e bashkësisë ndërkombëtare, kuptim të festimit apo rritjes presionit ndaj Serbisë, ndaj Beogradit zyrtar, apo edhe në mundësinë e kurzimeve për proceset më të thjeshtë me them politike, sepse vetëm në tillë ne mund të kemi më shumë rezultatin këtë proces. Për shembull është e pamundur fakti se çysh vitin 2001, Serbia ka siguruar se prej ditë lisën dikon për 16 lokacione të barra ose barreza masive në territorin e tyre. Dhe deri më tani ne kemi vetëm 5 lokacione të barreza masive të konfirmuar në territorin e Serbisë. Kjo nuk do të thotë se ne të kemi pasur atë listën për 16 lokacione dhe nuk kemi sigurinë se këto 5 lokacione janë pikërisht pjesa e saj liste, megjithatë nëse një listë ka ekzistuar çu vitin 2001, sigurisht që ajo listë duhet ndata, duhet të vënë në dispozicion të këtij procesi që ne pa u bërë komatutje në përpjekje të vazhdueshme të institucionit të Republikës së Kosovës, përpjekje të çështje me shpreh, veçanë çështje për zhvillimin e fortë, për pikë të respektimin e drejtë elementare familjes së shoqërisë drejt për të fatet dhe për më të dashur dyle, dhe pronim tutje mbi bazën e këtyre planave që do të funksionojnë nga ekipet tonë të Serbisë. Zoti Gara, ju tha që do t'ju lejohet çasja në arkivat serbe në dokumentacion pas gjithë këtyre kërkesave që keni bërë edhe te pala serbe, por edhe te bashkësia ndërkombëtare dhe që keni kërkuar që të bëhet trysni ndaj Serbisë. Fatkesisht, për kunder të më zotimeve qoftë ato që janë të vendosë më tani me në letës që kemë rasin deklaratës datës 2 maj, apo dhe zotimeve në kohatë e konkluzionën nga këto takimin, deri me tani nuk ka ndoj përgjigje konkrete se si të mund procedohet më tutje në këtë proces, që do të mungesa informacionit besushme, pra mungesa informacionit kredibilit që të duhet vinin nga arkivat institucionet e Serbisë, vazhdojnë të sfidojnë procesin ndryshimit fatet dhe vendosë e personës dukur, jo vetëm në rastin luftës Kosovës, po në rastin luftës në Bosnjë, në rastin luftës Kroacisë, pra edhe në këto tri raste, pra përgjithësi
për këtë lindje, për gjenocidin shkaktuar gjatë vitit 90 për gjesën mbetit Beogradi i zyrtar, dhe sigurisht në këtë mënyrë reflektim të institucionit serbisë do të mund të keshim më shumë progres në këtë proces. Dhe zoti Gara, gërmimet e fundit janë bërë në qytetin e Podujevës, pritet që të rifillojnë përsëri qoftë në këtë qytet apo në qytetet e tjera të Kosovës, përveç planit që gërmimet të rifillojnë edhe në disa pjesë në Serbi. Në fakt, ajo që është të rëndësishme teksohet, një fakt që kam prezentuar edhe më parë, Republika Kosovës mbetet shembull edhe më gjerë për trajtimin e çdo informati që do të kontribuojë në zgjidhjen e cilit do rast personat të duhur. Vetëm gjatë këtij viti, pra nga këto gjatë këtyre 8 muajve, kem pasur rreth 13 lokacione të adresuara kuptimin e gërmimit dhe sutmen drejtorë të Republikës së Kosovës për ta gjithmonë, dhe në tërësi gjatë tërë 25 vite, që atyre 25 vite për gjatë kishë qëre shejtin, kanë qenë dikon 2700-2800 lokacione të prozedurat, gjithmonë duke vlerësuar lartë dhe bashkëpunime me mekanizmat apo institucionet të rëndëtar që kanë qenë pjesë e këtij procesi. Ka edhe një rastësh që ne do të rikthehemi, pa përjashtuar këtë rasti disa lokacione në komunën e Podujevës, me që jemi në bashkëpunim them bashkë me kolegët apo hetues nga drejtoria e policisë për hetimin e krimeve flutës, po edhe kolegë nga Institutet Misilgjore, edhe me shoqatën e familjeve pra në komunën e Podujevës, shoqatën për kor, jemi në komunikim vazhdueshëm, ka disa lokacione tani më të shënjuara, po ashtu me agjent betë lokacionet përkundër punës që është kryer vitet paraprake në them Prishtinë, dhe disa lokacione, se pak në dy lokacione në cilat do t'i trajtojmë në komunën e Drenasit, po ajo që po e them, po e përsëris sa njëherë që ne do të vazhdojmë besim shembull për trajtimin e çdo informatit që do të kontribuojë në zgjidhjen e cilit të rast personat dukur, siç e thash, për pjekjen e vazhdueshme institucionale të respektimit të drejtë elementare të familjes dhe familjarëve të personave të dukur, siç është drejta për ditë fatin dhe vendodhje me të dashurit të tyre. Pra po e them sfidë shësuesin besim lokacione në territorin e Serbisë, përkundër data që mund të kemi ditë mbijem, prapë ne shpresojmë që datat do të jenë të shoqëruara bashkë me dhëna të tjera plotësuese mbi bazën e cila pastaj ne do të mund të kishim rezultatet më njëshme nga procesi i gërmimit. Pra jo të vazhdohet të bëhet përpjekje sa për të evidentuar se për të shënuar një aktivitet në terren siç kemi pas rastin në lokacionin e fundit në Shtavalla Avrsianicës, që përkundër punës që është gjatë të mbitë paraprake, si rast mbetet i paprofunduar për ne, për shkak se Serbia ka përdorur hapësira shumë specifike, siç janë zonat e mbrojtura nga ushtria ose zonat që menaxhohen nga ushtria, rrjedhën përdorimin e rrjedhës së lumenjve, zonat në afërsitë me njerave dhe lokacione shumë specifike, në cilat prapo e them është bërë përpjekje mbi bazën e zbatimit të urdhave nga institucionet e asaj kohe pra vitit 99, që përpjekje të fshehë se gjurmë të krimit bëjnë përpjekje të fshehë apo të zgjësojnë edhe mbetje mortore se kufomat të viktimat të luftës. Prandaj, është esenciale, kruciale që krahas gërmimeve ose punës në teren, gjithsesi të kemi qasjen e plotë në dhënat nga arkivat e institucioneve serbisë. Meç përvoja deri tanëshme, pra po e them përvoja të referu 5 lokacione në territorin e Serbisë. Por edhe një sër lokacione që janë këtu në territorin e Republikës së Kosovës, të konfirmon që në arkivat e institucioneve serbisë, në veçanë në arkivat e Shushisë Jugoslave dhe në arkivat e Ministrisë Punëve të Mbrojtura Policisë, janë të dhëna të sakta mbi bazën e cilave ne do të mund të procedonim më tutje. Tu pas parasysh edhe mënyrën se si Serbia ka funksionuar gjatë kohës së kuptimit të përgjegjësisë edhe hierarkisë institucionale përgjegjësisë kuptimit të krimeve edhe gjenocidit të kryer në Kosovë. Zoti Gara, po afrohet dita ndërkombëtare për të pagjeturit, cilat janë të arriturat e këtij komisioni deri më tash? Kështu, nga këndvështrimi, po them, nga familje që vazhdojnë të jetojnë mbrojtje dhe ndihmë, sigurisht që çdo dhënë që do të mund të prezantonim nuk do të ishte mjaftueshme, meq edhe në këto 25 vite vazhdon pritja, ndihmja e ankthit familjes për të mësuar fatin dhe mendonin të dashurit të tyre. Po e përsëris do sa shpesh, po mesa to është fakt, si rezultat të më një mungesë një përgjigje për shkak të politizimit që Serbia po i bën tip procesit. Megjithatë në rastin e Republikës Kosovës, në rastin e Kosovës, mbesim them shembull dhe një farë forme, po më ndjekesh për paminohet që më do të me përdojë shprejen që Kosova në betë historie sukses se për nga numri rastet tani me të zgjidha dhe me tani, po flasim për ma shumë se 70% rastet të zgjidhra, me gjithat, si që tash, në qofë se mbetet dhe një person i vetëm në listën e personave të dukur, asë njerë do të mund të thuhet që është bërë mjaftueshëm. Krahas dhënave që po i prezantoj, krahas statistika, pa dash asë njerë që procesin me interpretu të terma statistikor, Republika Kosovës mbetet dhe ashtu shembull në kuptimin e investimit, ngritje kapacitetet profesionale, strukturës institucionale, pastaj hartimit edhe zbatimit plot një bazë të mirëfillt ligjore dhe tër ky aktivitet tër ky angazhim them bëhet ose realizohet gjithmonë në një them angazhim përbashkë me familjet dhe familjarët e personave të zhdukur, përfshirë dhe shoqatat që janë pjesë aktive këtij procesi.
Zoti Gara, unë të falenderoj për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe për të gjitha informacionet që ke ndarë me ne dhe me shikuesit e televizionit të Kosovës. Faleminderit tani për mundësinë. Faleminderit.